Përshëndetje shikues të dashur të mediumit Faldrejt, jemi këtu me emisionin në Radhës edhe Kazet e Merkur me Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi ish muzikantin, ish këngëtorin e famshëm, i cili e ka dëshmu se njeriu mundet të ndryshoj, i cili ka është kthyer nga një jetë e cila ka qenë mbushur me alkohol, drogë e gjërat e tjera të ndyta në një farfurme, në një jetë kushtuar madhërimit të Zotit. I ftuar me ne është Ferke Shola, i doshur Ferke, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta dhe edhe një herë ju falenderoj për ftesën, por të përshëndesim së bashku edhe të gjitha ata që na dëgjojnë edhe na përcjellin me këtë emision. Po du me ndoj emisionin në tri periudha nëse pajtohesh. Para muzikës, dhe me thonë, trungën familjare tjetër. Ajo është problemi jëtë, nuk është problemi jëmë. Une... Muzikën edhe periudën pas muzikës. Okej, okay, po bëjë. Besoj shumica nuk e din, që gjyshin e këpos minister në qeverin e nullit, prej që shorit vitin 1924 deri në 10 orë, dikun një periud 6 mujore. Po, ashtu, 7 muaj kanë qenë edhe tani, po, u bo që ka u bo ata ikën për Amerikë. Po, besoj nuk e kem rri me po gjyshin. Ja, po. Jo, për fatë kësë jo. Po, pastaj babojnë ikin nga Tirana, kurse nënën nga Novi Pazara, po, do me honë Bosnjoke e në po, Novi Pazara. Që shke mujtë me u ambientu me këto, qëfar gjumë e full në shtëpinë e juj? Pasë të nuk flet asë i Tiranës, dhe bëhënë se i Shqipërisë, e ki një far mesi kështë. Problemi ka qenë bashkë edhe ashtu që është thati. Fillimisht, është normal që kemi full Shqip, edhe aty ku jetojshëm në një pjesë qytetit Mitrovicës, ishte zakonshme vetëm Shqip. Por kur i mbusha 5 vjet e gjysë, tani dolëm në veri, edhe aty ku ishi lloku e bëni të vetëm që aty ishin edhe bosnjak, edhe sloven, edhe kroate, serbe, tulli far ku ishi lloku, ashtu që ishte normal që duke dëgju, ta mësojmë edhe gjuhën. Por unë e pata pak më lehtë sepse nëna ishte bosnjake dhe shumë lehtë u adaptoi shaden me gjuhë. Kamas, në cilën gjuhë flet është më lirshëm, për shkak se fëmia gjithmonë nën ka nono. Mu për fat keq, nona më ka vdekë shumë herët. Edhe, por jeta me muzikë, më dërgoj në për botë dhe e gjeta vetën që shumë pak ku më përdor Shqipën. Shumë vonë, me 95-ën duke e bo albumin e dytë me TNT-në, aty janë nisa pak ma shumë edhe u ktheva në Kosovë, se shumicën e kohën e kum kalu në për botë, në për duke bo muzikë, si muzicien, si këngëtar, varët prej bendit ku isha. Edhe, saj për këta asaj, ma shumë e kum përdor sërbëkratë në gjuhën në atë kohë, e të shpia, Shqip, bosnjakisht, bilibilja dhe turqisht, po jo atë shumë sepse duke mos përdor regullisht gjuhën, njëri edhe haron. E nuk jam prej atynve që e për cilin serialit, se stash une e pash nipi, mesa, ata tuk qyr edhe me lodre, me dosene, ko gjado fjallë turqisht, une u gëzova sepse jam i mendime që atë sot din gjuha është edhe është njerëju edhe vlenë. Nëse në gjithë është vetë me një rrugë, du është ka pak lara, hecë, provo, edhe shumë malet e ki, kur u thtonë, une nuk kam problem, kam mos ku shkoj. Nësë jam Kroaci, e kam Kroati ishtë në cilin, shumë pak më dalon, dhe jo shumë pak, por së mund është me më dalu, ashtu në Bosnë, ashtu në Sërbi, ashtu në Macedoni, e saj përkes Shqipës, Shqipën e kom pas pak problem, sepse aty që ndroj ke problemi i madhë. Baba, indjeri, nga Tirana, e une nuk disha me fol ashtu të mirë. Kom pas dëshirë me fol Shqipë që shduhet, por jo, u met ashtu të sokaqeve që shqipal shumë Shqipën, edhe ashtu të... Bobi në ke pos edhe minator? Jo, s'ka qenë minator. A ka punu në Trebsh? Në Trebsh ka punu, po, në Mitrovic, edhe ka qenë saldus, po. Edhe shpesh edhe a ju thoj ke
ne për ish Jugoslavi me punë, me obligime, tani ne për Libi, ne për Egjipt, ku i mësoj ke punëtor të atje për saldim edhe për sasene. Talentin për këndim, a mendojnë që e këtë rëshegu prej prendve, apo diçka e lindun? Po, pa tjetër, edhe Pizotit, direkt, edhe baba, ajo pa tjetër, është një dhun ti. Po, pa tjetër. Por edhe baba edhe nona ndjera kanë du shumë mirë. Bille teknikisht, nona ka pas do vija cilat shumë rallë kum dhe gjutë edhe kush tjetër. Asaj përket babës, jënë do inqizime, por për fatkesh nuk dija mundë me i gjithë që tash, në Radio Prishtinë a i ka këndu bek vokale shumë këngëtarve. Ka që është të... Do më thë pas këtë trashëgim për i dëve. Se është prej agabim se Zotit e dërgon ose ashtë. Si trashëgim ose dhënë ti direkt, gjithë që është prej Zotit. Te dojt, kër e kom për herin e por në Tiron, do më thonë, pasi që dhjetë që atëherë u konë në pushteti e në Verhoxhës, pushteti komunist, edhe u konë shumë fështirë, po menoj me kalu në Shqipëri. Unë, baboja dhe migja, shkojshën regullisht në Shqipëni. Por, unë për fatke që jo, me 95-ën, erdhë koha që edhe unë të shijoj jetën e Shqipërisë, ishim musafir me grupin të në të... Të sa liberishën, nësë nuk e bëjë. Po, bash trazirat kur ishëm, edhe ishim musafir të Silva Braqa, është në gazetare nga Tirana, ishim atje një avdit, ishë frizum edhe për sa përket gjërimeve, emisioneve, do spot e kemi bo. Të tërë për mjën këtë, ishim pak pa fatë, edhe në udjegën ato kreçka i bënëm atje, por nuk në udjegën na i men, po, kujtimet bashkë veçanta kanë qenë. A është gënjive me gjendjen që e për në Shqipëri, pas i këto koni farë? Po, unë e kum ditë që është situata. Bille, dosene që i kum po u këzova shumë shpejt, i kanë hapë sytë. E tani mësë me folë. Që të është mas që 30 vjetë, Shqipënia ka shku shumë për para edhe unë e jam i mendimit që një ditë bedhe ashtu që shërë zakon lidhe që kjo pjesë, na jemi një popull e kush beson, qush beson, ajo është një shka tjetër, por prapë se prapë për thëmë, kufiri mu, edhe nuk eksiston, por shkaku i botës sa do pak duhet me pas një kontrole dhe ajo është një gjë normale. Në vitin, e këni thonë në intervista tjera, që në vitin 1976 keni fillu me umor me muzikë, po dy vite ma vo, 1978 është ajo hopi profesional nëse nuk gabojë që e keni bërë. Cilën moshin i konë në këtë fazë? I konë pas 15 vjetë. Duhëm që 15 vjeqorë ke fillu me këndu. Po, jo, shumë ma herë dhe akuni, ama njërë profesionale. Profesionale, me 78, 15 vjetë. Dhe... Qëfar gjuhë? Këno ishëm... Edhe anglisht, po, edhe anglisht, se repertuari ka qenë, shtët, për në atë kohë më imë në tregu, unë kam qenë me grupin tem, personalisht e kemi formu me disa shokë, unë lullëzim bike tastaturave, tani jeton si mjek në Vienë, lullëzim Lagovci, Naser Gjergjeku ka qenë gitarist, ka qenë një boshnjak mensurja, ka qenë basist, na imzojmi, tani është në Londër, a i bike daullave, por shkoku fakulteti, dhe shka tani më betëm që unë u dyturova t'i bi edhe të panave dhe të këndoj, edhe ndiqë nona me të dhejten, pak kur nuk i kujdej se 17. Ishte pak si problem, edukat po, por një kontrol, pak i ka kontrolës babaj cili ishte punëtor, edhe janisa pak a shumë
me dalë, jashtë Mitrovicës, punojshë dhe provojshë me do bende tjerat, shkova pak në Zagreb, atje punova me do djendë, prapo këse Ivan Mitrovic, tani shkova në Bosnje, atyjo dhe pak mendime në bebabit, regullum që në Mostar tjem edhe ushtore dhe atje edhe bëjshë muzikë, dhe... Pse vëthu me ndikimin e Bobit, a ka qenë ma letë në Mostar, a? Po, fillimisht... A keni post një alë? Unë kam një, jo, po unë e kom pas ftesën për me shku në Kraljev me kryu ushtrin. Dhe as Bobi, as unë e s'patëm qef. E vërtet është që është ma afër, vetëm 100 kilometra. Por... Unë e shpreja dëshiren, nëse ka mundësi më dihmoj, se e disha që babi ka do njerës ashtut, edhe ashtut ke, me do misht vetë, e regullum që nuk jam vozic, se në Kraljevi shakon vozic, për me mora dhe lejen më ledhë, por isha atje në Mostar, me njerë pej hotelit vetë më donë, kazerme dhe atje 67 dit kam qenë ushtar, shtot bash ushtar, e tani me njëherë e gjeta vetën prap me muzikë. Do më thonë orëm të din me përdor. Po, na shqiptarje. Edhe pak është normal ajo që po, ushtrine kun kry bash që ato 60 dit të para ishim nuk jem su që ishë përdorët edhe. Pasa në vitin 1984, jeni bashku me TNT, ne keni pos një ftesë. Po, në Sili. Po, të ishta me të pyet derin këtë periudhë, a keni pos koncerte ose diçka? Po. A i koni fashë, ma të kanë dollë me, a të kanë juft njerës, po menaj. Që ta shtregoj, si i vegjil, nëse shkojsh atë dojt Novi Pazar, ata kanë pos qef me ngu ferkijun duke këmu shqip. Kur shojsha pak të migjallar dhe sene, ata kanë qo me u këni ferkiju dhe që ka bosh një kisht. Edhe... E kom dhe gjurë një vend, nëse nuk ga boj, Bajram Begojri e këtë kongën që ke... Po, ajo është kënga e parë cilën unë e kom këndu një jetë, cilën e kom su. Edhe... Për që di që ta shesh kongë populore, kom vjetër. Por... Tu rrite me shoshnje me sene, ishte ambienti pak që në atë kohë ishin do këngëtar një Jugoslavi cilët ka pas me fame sene, edhe ka qenë një këngëtar i Sarajevës e thishëm Qobi, e une shumë mirë, jo e kopjojsha, po zërime dhe ati t'ingvojshin dika si ko gjatë tafër, më shtot. Edhe qaj talenti dyqysh me njëherë e bonit vetën që qyteti e ka po që ferkiju është diqka një hipertalent, supertalent. Je pjak shtut, apodon shtip, apodon anglisht, apodon sërbisht, apodon qka dush, kënojsha. Ajo edhe më nimoj tjem ofër bendeve jashtë Mitrovicës. Edhe deri me 84, unë veç prej 78-ës, për që ato 5-6 vjetë, ko gjë do grupe kum shtët... Këndru ke formu. Po, këndru, po. Jo, nuk i... Ata ju më konformume, por kam po qef avjente na, se i bisha dhe gitarës, pak në bas gitarës, të panave. Edhe ashtu që kur u ktheva nga Mostari, oferta e por ka qenë në gjatë Maculja, ishte në atë vakt në Jugrum në Beograd, edhe kur u kthy, me njëheru bashku grupi të në të. Me ardhjën e një gjatit normal që bendje ka marrë pak të vetën, jo pak, po shumë ma serios, edhe aty tani Murat Shabani Lapa e boni një potes një biset me ta që ape thirim edhe ferkion. Aty edhe ka qenë problemi. Unë me ndojshë a për Zagreb me nejtë, ata hajde se e kemi kështu një oferë shumë të mirë, jemi të bo albumin, aty edhe rash. Me njëherë mas 2-3 jave, hinë në studio në Prishtinë, edhe në barum albumin, cilin ata veç
Albumi parë ka këndimin me Nexhatin, me Urrimin, me... Cilat kongë janë pjesë të albumit? A më nimi kujtu? Albumi ka qenë Dasma, titulli albumi Dasma, edhe aty kanë qenë Atasy, Kënga e Vashës, Loçka, krejt hite qële. Unë në atë vakte në qizova Shkur të Shqip Shoqe, Mendova se më dashurove, etjer, etjer, do balada. Ashtu që me qatë album, dulë të jenë teja edhe patëm një fatë që e bënëm një projekt shumë serios, por edhe dëshira e do regjisorve që ta bëjmë një videoklip komplet albumin, nashta jo bashkë komplet, ama në dika 70%, 75% albumin, ta bëjmë në atë vakt me spotet filmike, jo në studio, hinë zbritu, delë, hinë mrenë, jo, e kemi bo, edhe aty për fatë keqë gjatë luftës krejtë jënë zhduke dhe nuk kemi asë një dokument, bile këto ditë jëmë të kontaktu me njerës të RTK-së, të bojmë që ka mos adin në ashta jënë dikane për... Unë e besoj që në ashta jënë dikatë rujtën, por duhet me gjithë se në ashta me ema nuk egzistojnë, po diçka që është e vjetër dhe ka lënë, unë e besoj që në ashta bëhë diçka dhe... Po, momentin kërje ke përjetu fomen, e kom dëgjua këto me një intervist jujen, ju një kon jashtë Mitrovicës, edhe kini bisedu me grune se nuk gabaj, edhe ajo ju ka thonë që po dëgjot konga juj në përveturat që po levizin po, në të rrugës. Po, ishte një pun cilin mas albumit par, po të thamon e pauza, ma 10 vjetës kemi pas kur farë, kemi në qizu edhe disa kongë, edhe bile edhe anglisht, por unë e shkova jashtë Mitrovicës, edhe visha, kur TNT-a ka pas nevoj për ndonjë mbrëmje, naj koncert, e diçka ashtu të dhe qëndroj ke qëndrimi imi në grupin TNT. Edhe një dit prej ditve, po, me 95-ën, erdha në Mitrovicë, disa dit për pushime, dhe u takova me Luanin, cili është momentalisht në vend në gjatin në të në të. A i djali ri, tha, menzi për pretë, tha babi, unë e pota dhe një dy ditë më kamet tjem Mitrovic, në Kosovë, edhe shkova, i rranë Prishtinë. U takova me në gjatin, në gjatin më të regoj që shtu punu, një fëtu më senë, nejtëm, ko gjenë do shtë të një muhabet mirë kemi pas, edhe tha, po shkojmë të shpia ta, dhe në pilëshoj pak se në për kaseta në atë vakt, ishin ato mustrat, kretur nekat e kongve, edhe une më pëlqej një balad, më pëlqej dhe një kong me titullin Dashta, por bjondina të qysh i thash në gjatit më zbohajgare, sa adin, ashtë është për thmija, për... Adin, nuk është për të jente. Një që instrumentalin, kërë këtë. Po, na, ashtu të këndimi. Tha, jo, vetëm prej te është ashtë kërkot që fërkju me dhonë pak vetën me një që është din, naja, dike në gjatë që ka i nevujtët kënga dhe për një me ashtu të. Dhe që ka u bo pak si abnormale, mas asojnë dejes në shkum studio, edhe aty është edhe Bibi Poqi, Gjevdet Gashi, studiju Gjevdetit, edhe në qizum në bjondinën, por duke shku, brenda 3 orë, gjys 4, unë e iknova krejt kongët e albumit Moj Bjondinë, me sri të zi. E mëra një taksi, u ktheva për Mitrovic, edhe po që s'kom kohë, ishte mëngjes, i mëra vetëm pa iset senë që ka i pata me vete, edhe unë isa për rrug, edhe mas një mujva nuk di as vet, në atë vakt telefonat vetë fikse kanë egzistu, kontaktova me shoqen, po bisedojmë, sa është një punë, sa që sharake, pse tha, çdo ditë, sa, kalojnë heret, edhe nuk egziston diçka tjetër pos bjondinës,
se dëgjohet. Na duke folë tha qenë go, dhe balkoni ishte hapën, unë e bashkë banese në kompas në rrugës, rrugë kryesore, edhe për një men, unë ikën telefon, shtët, ndopt, ama unë ikën që është mjëndine, ta një mësiri edhe Murati, lapa cili ka pas lokalin shumë të madhë, ku kanë qenë musafirët, krejt, emnat mëja, nga ish Jugoslavia, mos me thonë, folë për kolegë tonë që tunë nga Kosova, edhe më aboni, hajde, apo vjen, dy herë ki me kënu një ndinë, në tha veç, adin me pa pak ambientin dhe hajde se jemi tu bo përgatitje për do koncertet, ma, ja, albumi tha, që ta shpo dele, duhet mu fotografu dhe, edhe shto dhe dhe kja. Erda, këndova të lapa në diskotek, e bonëm do fotot, nuk në pëlqej, ashtu që shke, kemi pas një idej krejtet e, por në fund e bonëm që vetëm një bjondinesh në të është edhe në të figuron aty, edhe mo nuk undalim. Me bjondin 85, e tani 200 dit, s'ka me Shqipën tonë, 96, Ahmedet me 97, Meral. Derin ku në luftës, që po, po keni pauzuar. Luftës, po, na veç i bënëm pregatitje për me incizu albumin, por situata ishte që shumë. Ku jekon në gjatë kohës luftës, a ke qëndru në Mitrovic? Shumë pak në Mitrovic, edhe shkova në Novi Pazar, atje dhe është i zoti edhe me njëherë i regjistrovat edhe qikat në shkollë, u mundova vlaun me nëzirë, por nuk mujta kogja një kohë gjatë, në fund një njëri ndjeri është që tash aj ma boni qatë të mirën edhe ma afroj vlaun, e babën e kum afru një javë pak para se u kry lufta se ishte në burgë, a i ka hekë shumë, bile ka në rejë 2-3 herë dhe në fundë diqë prej dajokët. Gjatë kësoj kuhe, kur me nënë që okon a i kulmi thomës tonë, që s'kan lonë një është rahat, të kanë thirë në nësën telefon, ose të kanë ponë rrugë, të kanë nëllë, ose diqka. Kur me nënë që okon kulmi karrierës, cili vetë me nënë, ose cila kongë të ka bu që me konë i njofë shumë kështë i njofë shumë jekonë, për në krejtë... Prej fillimit në kemi qenë për një me... Po dikon që e kemë rej kulmin... Ama kulmi normal është, edhe me vjetë, por edhe me pun, unë jom mendimi që kër u kry lufta, mbaroj, janisi Kosova mi hapë sytë, ashtu dhe ne e bonëm që jom i mendimi që aty është ajo kulminimi i TNT-s, sepse ma shlirë ustojshëm, ma shlirë veprojshëm, ma shlirë punojshëm, çdo sen, u hapën studio, ki pas 2-3 studio në fillim edhe, ajo ka qenë, ajo që ka patëm, e prej mas luftës, por që Allahu deshte edhe mas disa vite, une nështë bashkë në qatë momentin më të kulminant, vendosa që nuk shkon mu jeta, ashtu qësh, unë e jetojshë, edhe aty shkaku është i lidhën me muzikën, ma ishte jeta qësh jetojshë, me devijime, me probleme, me sene. Ta është edhe pak, për dalë të ajo pjesë, për duha lomen e që të... Do me thonë, e përmende që e konë këllën të karierës. Në momentin që edhe figurat këngëtor tjerë, ish këngëtor tjerë janë udhëzu, janë konë këllën të karierës. Për shembull, në rap ka qenë Fero. Ju një konë në rock, ose qysh me quajtë. Në Talava, ose popullore, nëse, po si janë popullore, në Talava u konë Adem Ramadoni. Në momentin që e konë këllën, kanë kalu në islam. Po do me thonë, a është e vështirë që ke thymja kështë? Prej një jetës me fomë, me pore, me shko ku dush, bën qa dush, me bo qatë thymjën e modhe. Për mu s'ka qenë, se për mu ishte pështim. Po. E përmenda, se bepi shko ku i jetesis. Ishte një jetë pa jetë.
ishte një problem me cilin u balafaqova vetëm unë edhe familja ime dhe nuk shkoj kemo ashtu. Kështë me zgjedhë, ose me jetu, ose me mytë vetë vetëm. Por, elhamdulillah, unë e kuptova tjetër që ishë, që i vetë mi pështim është ta bëjnë një pushim, u tërhek, nuk di shas vetë bashkë tamam, por nëse nuk din ferkiu e din dikush që më ka kriju, e është Allah. Edhe e kuptova që namazit do të jetë jeta me cilën e do të vazhdoj tutje dhe ashtot. Filimi ka qenë pak problematik, sepse edhe familjan qëtë moment që ju shjetojshë une, jetojshën edhe ata, prindërt jo, ishte maj që përudzon komplet familjen. Edhe qaj filimi ka qenë pason pak si i qudishëm, rral ishen ata që besojshën që ferkju e ka lën krejt ato dzezat veta, bile para disa dit në tërgojnë njoni, tha nuk di, unë e të një shumë mirë ferkja, din që shke jetu, unë e jem halon me dimi që ti më shëf të astin zë ati ka natën për më shën jetë, se ata një ditën shkone për gjamje me. Edhe, e kam bila jo, unë për një me pata fatë që pas me e me njëherë vazhdu me dhe shoqa dhe vajzat. Ashtu që janë isëm komplet me namaz, edhe e kuptum që nga aj momenti ishte ajo e vërteta, është ajo që thiret bash jetë me plot kuptim fjale, që u bënë në afër 20 vjetë, ndërkohë normal. Ishte pak problem fillim, sepse jo që une ishta shumë i fort, për zotë i deshti që kur e lash muzikën, është një sprovë. është edhe ndryshimi me shoshrin, me lokalet kur isha, e krejta jo, unë dollë pak si shpejt, por për mu dullë që është e mirë, për familjen tim e mirë, edhe tani jam ka shkoj, e kom ka një shpi, ka një banes. A jom Kosovë, a jom Shqipni, a jom Sanxhak, Novi Pazar, di kam Bosne, Macedoni, Kamos, kam që musafir disa herë dhe në Beograd e Novi Sad, ku më kam prit njerës, jom befasu, ato jom në disa Serbë, cilë në kam pranu Islamin, edhe aty e pashë që Islami nuk ka kufi, ajo edhe ma një knacima ma dha njët me dhe pasam pështim me tona unë. Po këthejnë të këto dzezat që shqyujtë edhe vetë, drogën e këllon vitin 1997, tonin 2003, alkoholin 2005 për ditë lindje nëse nuk e bëj. A jo nga bim. Ashtët. Shumë për informatën. Po du me të pytë kur ke fillu me drogën, edhe a jo konë dyshem që jam ka i bëjt dëmë vetës. A ke ditë pëse për ja fillon? Se që është i njëri vetishën për ato sene, por... Se po mene që i shërben edhe tjirë dhe që janë tash vesh dvorën për i drogës, një histori suksese që ti ke mujtë me lonë, mujnë edhe ato në tardhëmen. E, aty është puna e kryu si tonë. Për fatë mirë, unë gjelponin nuk e përdora. Këtu lojët tjera dhe unë ke fillu me marihuana, kokaini. Ato tja, po, normal, si krejtë, edhe në barovat të kokaini. A e koni vorën? Qyshe ke pija, ke pija regullesh? Osh puna, kur ki pare, kredi që shkon ma letë, se ajo të bësh i varën,
jo në momenti kur s'ki, kur ki është shumë ma letë, je rahatshëm, e din ku duash me shku, për ndryshë në atë moment, Mitrovica, Gjiljana dhe Prizreni kanë egzistu si qendrat, pak ma Mitrovica me shumë pare, sepse Trepqa ka egzistu. Gjiljani dhe Rëthina që dhe ne afrojshën, Prizreni prap, qytetit që li kanë qenë gjithë i pasën, për fatë mirë dhe gjatë luftës, asë se kam prej kasko gjatë, ato e rushin për veti, dëshman, edhe aty ka qenë ajo. E tani, Prishtina është si qendra, ku ta ko eshim, ku rëshim, dhe kushu që ditë ke, që e të bo, ma, pëse, senet, edhe, për fatë mirë, e kuptova që ajo nuk më afron të mirën. Por edhe atë tjetërn që tash që e vazhdova me alkoholin... Pse e kelon për të drogo? Pse e kelon drogën? Se nuk besoj që e kelon për shkak të fejs? Se është vitin 1997, një 16 vjetë për asë në uzuë se tjetë. Ka qenë problemi bashkë të shëndeti. E për furnizime, a kështë të shtirë për shumë? Ja, jo. Edhe në të ku ka posë, që shko thash? Po, po, posë. Shumë letë vishëm dirit e, qka ki nevoj që shkine. Por, nështë ato momente kanë qenë edhe kur e kiti qka që është ndalume, është pak ma, si ma e amëll. Në zitë, është po e marë, po. Që tash më nuk di, unë e vetëm për fati Mitrovicës është që mbeti pak mbrapa shkaku i Trepqës, edhe mos me thonë bash varfëri e madhe, por unë e përshoj aty që Mitrovica u shtu, s'po thonë që nuk ekzistojnë që tash njerë cilët e konzumojnë, por garantoj që me një shumë më të vogël, se për fatë kërës po dhe gjë edhe prej kolegve, prej shokve kështu të tani edhe prej gjematlive që në përpodrume në përsanin Prishtin, mund është që kur gjë tjetër po shpricave me gjëtë. Njëtë, në Gjilan, Ferizaj është numri shumë i madhë. Këtë, ashtu do është. Edhe në shkolla fillore ka ndollë hyllëm tim. E qaj është problemi ma i madhë, ku në atë vakt kam qenë me dy shok me cilin vendosëm të bojmë një punë. Pos asoj që po tërhekëm nga jo, se nuk ishte e letë, edhe vetë, por nuk di shta shak shamujt, por ishte ajo që e përkrashim njoni tjetërin, njoni për fatë kështë nuk ka është gjallë, ka vdikë, nuk qëndroj mas asoj që shumurën vesh, edhe bëjshëm gara që se cilin pjesën e mahalës vetë të boj këtë luftë që kur e shetë dikon bisedojnë pak në ta. Aja ka vdekë që pasojë drogës? Po, po. Edhe ashtu. Ska aty kur gjuhë për mu livdu, ajo është duhet me haru së ma shpejt. E që është më tjetë për atë atyrë që kanë qef me lëmë, po nuk mujnë. E që ta shoshë një muhabet tjetër, nga këndi ku jëmë tani me islam është diçka tjetër, në atë vakt ka qenë pak ma diçka ndryshe. Shtash spari islami nuk lejon përdorimin e çdo haramit, edhe ata që ka jënë islam e kanë shumë ma letë, por unë shpesh edhe me hoxhallar, kur bisedojmë, thojmë zbashku, normal është pomvesin, përke e që shka qenë kështu dhe që shka qenë kjo. Unë shpesh pithom, të kanë kujdes pak, të kanë kujdes pak sa i përket
çdo e zezës, edhe që është e bardhë. Nuk është letë. Nuk është letë së pari, ata që kanë shumë pare, ata thonë, është jeta ime, unë e di çka bëj. E dyta, është problem, e di edhe çka është duhani, që sa i bjen 25 vjetë që kom lënë, unë shpesh thëmë që e urej duhanin, e erën e duhanin, nuk ri aty pi iki lokaleve senet, por prapë po thëmë, aq e fështirë është pa duhan, që vjen momenti ku pa qetën komplet e kësha dhezë. 20 cigare me njerë kësha dhezë, se që ajo është duhani është ashtu të rakia, ashtu të shoshnia sene, e pa e ndryshu rrethin që të sene nuk shkojnë, nëse don me lekcu vetën, së pari është shoshnia. Do shmu ljargu, do shme i nga qytetin e se ka nevoj, se ju nga mahala, nga ndërtesa. Po thëmë, islami është për këtë punë. Cila ka qenë ma e fështirë me lonë, alkoholi a droga? Se dhe në alkoholi një koni varën? Te une ka qenë problemi ma shumë me alkohol. Pse po thomë sepse me atë të parën isha pak ma ju i rejtë. Ma shkurt, po, ma shkurt. U shoshnojsha me atë loj. A me alkoholin, edhe gjatë, edhe pa kufi, tani muzika më dihmoj këse, më ne kom pas një princip kur punojsh a kërkëndojsh a më bramja, pa diçka, nashta në fillim e përdojsh a pak sa për ambient, edhe gjatë punës nuk ke i pas shans me pa fërkivën me përdojsh alkoholin. Por, pas më bramjës, pas programit, sabahi ka qeni jemi. Edhe aty është problemi. Por që, edhe ajo mbaroj, me 2005, isha shumë keq me shëndet, edhe vendosa që bile një vjet, ta boj një ndryshim, një pushim, edhe e shregullova vetën, ishim në Londër, ku më pritën disa mesh në shoku jam sy, kemi shoshnin e vetë dhe shumë mirë kemi kalu edhe i tregova une që kur kthehna për Mitrovicë që mu alkoholi për mu ka vdek edhe ishte vështirë sa qërishë kur ishim me koncerte, kur zhdoj dyhti, mës me thonë se se cili pike e ti dush me najt me ata, dush mu. E kur janë isa me namaz, se une e kam një për... Në të vitin 2005. Po. Nëso jam informu, në fillim në ke lënë alkoholin, 4 janar 2005. Po, 3-4 janar aty. Një korrek e ke pos albumin e fundit, 15 korrek e fillu me 5 kohë namaz. Qashtës. Po. Namazë... Po ketë kjo për 5-6 muj, që të janë konë vendimtore njëtën tonë. Po, se une aty përmi ik nejave në për kafe, e mora për detyrim, u mora vesh me në gjatin, që pak më shumë të angazhona për projektin e fundit, po menoj me ferkiun të jenë të ja, ishte Lue Belin Lue, dhe ishim të punu të Leonardo Cenhasi në Mitrovic, në studio, në atë vakt. Aty edhe u falësha, këndojsha, punojshëm, ajo për mu ka qenë një pështim. U largova nga kafeneja, e pastaj erdhë momenti dulli albumi me një korik,
më duket që edhe spoti me njerë ka dhe, ashtë një ditë a dy, nuk di që se më bashkë i sigurt, e di që ashtu të ka qenë me njerë në fillim, edhe albumi, edhe video klipi ka qenë Lue Belin Lue, por zotë i dhe ishti me 15 korik, unë janë njëse me 5 vakë në mas, tregullta. Edhe disa moj, ashtu, disa moj vazhdova ashtu të, muzik, këndim, bromje, namaz, ligjeratat, mësosha Kur'anin, deri me 14 shkurt, isha në pej mbrëmje e fundit, ku vendosa që mu nuk shkarm. Paralelisht edhe kështut edhe kështut, por duhet më tërhek, se më shkëshin bosh dosene me cilat edhe aty thash në atë vakt urimit me cilin bashkëpunojshim si duo kështët do mbrëm një punojshim me tenë të ishte pak si shtrajt komplet bendi edhe më në detyrova e bona një kështët kombinim edhe i thash urim me shnet e bojsh vazhdo, isha në punë në RTK si perkusionist me Big Bandin, edhe aty u tërheka, ashtu që vazhdova jetën. Pështot, para se me dollë me thonë normale. Pas kohës të dhëzimit, po t'i bëjnë një atë dy pyqin që atë kohën kërë përveç që ke këndu, ke mojtë koncerte, je koni balafaqum edhe me probleme shëndetësore, balafaqem luft me alkoholin e tjera. A ke menu gjatësoj ku e në herëve të vrasin kështë si opcion? A je koni depresion të thellë sa me ja, të quqat e ju? Ja. Kur njetë, unë vetëm e kum shkatru vetën duke e përdor alkoholin pa masë. Po. Ashtu ta jo ndikoj kënë shëndet, për si që kishtë jo asese, unë kam qenë njeri cili gjithë ka pas qef hajgare, ambientin e mirë. I haresha. Po, gjithë edhe ku shkojsha, gjithë kom pas një shoshni, a jo në Gjakov, a jo në Prishtin, a jo në nuk di që të shko, pa ka qenë knasia dhe në të mbaroj programin edhe të vazhdoj jetën tani, pështot duke boni edhe kalu kohën me ata muzicientat, me qytetarë ati vendit, ku ishim si musafir. A, po thëmë, si që kishtë jo. Probleme a ka pos, a ka ndodhë me pos rohje në koncerte, ose ndërprerjet koncerte, ose kërcënime, diçka? Sa i përkat të entes, jo. Për jashtë të entes, po në edhe në koncert të ftu mësafirët, sa ta që kanë orë me dëgju, ajo është gjë normale, se aty ku është alkoholi, aty ku kupët kontrola, ku jënë 500, 700, 300, 200 vetë, së në më në kontrol fërkiju. Për ata edhe egzistojnë e poshë, edhe që ta shpikëshojmë që zdo diskotek apo klub që ta që shpikëshojnë, e ka me bodyguarda, me sigurimin, me sene, me... Edhe është një potezi mirë, por nëse nuk jemi të vedishëm në vetë, është që në bodyguarda nuk një mojnë. Unë një mendime që, ose qëtash ose kur, duhet popullion më shliru, bashkë saj përkatasoj se gjatë qëndrimit që shkemi qenë në atë vakt me një shtetë cili na mytke, na bojke që ashtë tash jemi vetë, që tash jemi rahat, që tash duhet vetëm reakzimi sene. Edhe vjen vetja dhe që kjo puna, unë e prapë pësëm në ashta nga këndi jam që tash me islam, me shumë aljet, me mendu edhe me këshilu njërë, por soma pak
sene cilat largonin për e jetës normale, aq lehtë, ma lehtë kime jetu. Ma ke të regu dhe një historie, po du me përserit edhe një herë nëse vënd, ma ke të regu privatisht për prindin e Hoxhës Ekrem Avdiu, cilin e ke dëgju gjithmonë të thirë zonin, po është një mëngjes e cilit u ka do krejtësir zonit tjetër e ti, ma i bukur. Qysh ndodhë? Po ka qenë bashkë momenti ku unë i thash vetës që duhet me bo namaz, duke lexu. Edhe shpesh kur kalojsh afër xhamis, cilës tash nuk ekziston më, po ndërtohet një xhami shumë më e madhe dhe më e bukur, e re, në atë vend ku ka qenë xhami Haxhi Veselit. Baba e Hoxhës Ekrem, Mulla Bajrami, ka qenë njëri 90 vjeçar. Edhe normalisht që ai shkoj ke i parë në xhami, e thirë ke e zonin, ledzoj ke Kur'anin, bile nështë edhe ka një orë ma herët shkoj ke në xhami, kur vi ke momenti e thirë ke e zonin. Por e zoni i ti ka qenë pak si i vrajt, por mund qatë vakt. Mendojshat që ka djemë të ri, ose në bile u afrojshat të ju bëjnë një CD ose një kaset, lëshoni edhe ajo, tha duhet e zoni duhet më thirë. Aha, e kuptova. A i ke thonë, dhe thonë? Hajde, po. Tako isha të afrë gjamis, i thamë, pëse s'pe bëni këtë punë, ne të thirë dikush tjetër, po tha, po gja vjen i parë, e për ata tha edhe të mirë. Qaj i nejti, e zanë cili për mu ishte pak si i vrashtë, në prejki zemër, janar 2005. Nuk shkova në gjami, sa e thëriske hajde, ashtu që është praktimi e zonit, hajde një në namaz, hajde një në shpëtim. Une e falja të shpia, në banes e këmë falju, qatë namazin e parë, por mas disa ditve, janë i se dhune, hajde në gjami, tani shosh një e bond vetën, i njoftova do kojshë jo akate që i pata, ata shkojshë në regullisht, unë e shkojshë në i gjumë anaj. Dhe gjumë e parë ka qenë bashkë Mulla Fatmiri, cili veç sa kam baru fakultetin, dhe gjumë e parë ka qenë për atë, në Shqipollë, e gjumë e parë dhe për mu, si besim të ardhë. Ashtu që më lidhen dhe sa e me, e zoni i par i Mulla Bajramit, baba i Mulla Ekremit, a që moja par me Mulla Fatmirin. Une i falendroj të gjitha ta, edhe po gjallar kam mas, e kum pas një përkrahi shumë të madhe, bash në ato momente kur edhe kum pas shumë nevoj, sepse isha kërkon. Mundësia me devijun fillim shumë më e madhe. Ashtu. Cilë të gjallar të kanë nëjtë më ofër, ose besimtar, po? Krejtë. Kine jo që e veçan, po. Po, normal është që i veçoj ata që i në Mitrovic, me Mulla Ekremin, Mulla Enisin, Mulla Fatmirin, Rëgjepin, tani, nështë shkoj shaj qëtash, pëthom jë Macedoni, aty jë Mulla Bekiri, Sadullahu, ne për ku jë Shqipni, Ahmet Kalaja, kamos pëthom aty, kanë pritë dhe unë edhe dita e sodit kërkoj, edhe që i kom 61 vjetë, si tash përboj. Kërkoj prej hoxhallarve, shpesh nëj përgjigje, nëj kom shpesh pyetje, sepse njeri dojë risosht i gjallë, nuk luin vjetë kur farë role, por dija kërkohët deri me ditën e mëramt. Atëherë të kanë njuf njerës ma shumë, ose kanë dosht, të kanë kërku me kon nga të vetës ma shumë. A ma shumë po dojnë që tash, a ma shumë një ndashni për tjerëve tash, a në kuën kërje kon për asë me uzu. E shtash po të regvaj, saj për këtë që saj. Tani është interneti, një në telefona, televizionet, në atë vatë kemi pas vetëm një televizion, pa mund është me thonë gjysëm televizioni. Një radio, prap gjysëm radio, sepse Radio Prishtina ka qenë 3-4 orë për shqiptarë, ose 5-6 orë tjera tjenë
sërbisht, televizioni po ashtu. Shta që kemi, shdo qytet ka nuk di së radio private, shdo qytet televizion në vetë. Por thole. Edhe normal. E kështë ose në kanë diku edhe saj përket si saj përgjigje për këtë pytje. Për kjo është që tash s'ki neboj me pritë në emision apo diçka në televizion, por e ki telefonin edhe hën në për portale, hën në për internet, në YouTube, nuk di që tash se në kretë. Normal që tash është fërkju ma i kërkum edhe ma i shikum. Para dhe një sen, pra po thëm, halali është halal. Edhe unë e di që Zotin nuk elëshën robin e vetë me shku shtremt, por e runë edhe që ato binare drejta ku jonë, du është pak me luftu edhe vetë, se nefësi është nefës, edhe na shpesh kemi pak do balafacime me njerës, qështë që ki hoxha, a ma këshyre qëfar Mercedesi, ose nuk di qëfar Gjipin, ose nuk di qëka, është pak si pytje pa lidhe dhe qësharake. Ata krejt një shkollu edhe kam bë fakultetit, ata nësë pari, në të vakt kemi pas hoxhallart, por jo me aq dije. Shpesh kemi rastet ku baba ka qenë hoxh, e shta një qka përbojmë, hajde se djali vetë është, hajde në të zavenson edhe djali përbojmë hoxh. Kur far shkolle, kur far seni, jo në ajmë shkolla e midrises për që një unë e thamë, unë e kësha bësi obligim, zdo fmi me qunë në midrise, e pas taj në të vazhdonë, fakultetin se një ndonë, nuk është i detyrim që pa tjetër duhet më konë i lidhën me fejë me islam. Jo, ama medreseja është një punë shumë e madhe, ku unë i përgëzoj ata që ka jonë, edhe si profesorë, si drejtorë të medreseve, ka mos në Kosovë, jashtë Kosovë, është një punë shumë e madhe, edhe për mashkullit, por edhe për femnat, ku miret një ahlak me cilin as të shpia nështë ta nuk mundësh me e marë, për ata po thëmë e kësha bo si detyrim, si ideja është kështët. Po, i përmendëm mediat, jenë të i në qender dhe mendis shu shpesh të mediat, shumë keni rasi fundit që tha, po këthejet fërkijën muzikë, nuk e la muziken, u pendu tash prej pendimit e po këthejet muzika petë, sojnë korekte mediat me juve, edhe para se me shkru për juve, a ju kontaktojnë që me vërtetu lojmin a ju? Puna është diri të aj momenti kër më baron intervjuën, gjirimi, se në krej shka bo. Se diri në atë moment, krejt bisedimet jënë normale. Kër më barojnë, e aty për të njësën titujit. Qësh i konvenon se cili për veti e bojnë unë përshor, kum pos disa raste, ku u keq përdor, s'po thom, ama shumë pak, por u keq përdor, edhe për shembol, unë bisedojsha qka është puna e muzikës, se shpesh edhe njerëzve i tregoj, nështë ta fjolla, muzika është haram, është pak shumë pretenzioze, është shumë erron, unë ato e kësha bo që veglat instrumentale nuk jonë halal, jonë haram për me i përdor egzistojnë ashtë atë diso, por këndimi nuk, po. Ama këndimi nuk është, e merë kur anin, kur e ledzonë, somë ma mire këndonë, aqë ma bukur t'inglone, ma mbi edhe, jënë bile edhe garat ku, jënë, mashallah, njërë cilë këndonë shumë mirë kur anin. Ashtu dhe dhe të une. Edhe ani, keqë përdurimi, une pëthom, qita shumë tu duke bo kështu dhe, e kur e kumë përmend përdurimin e instrumentave, atë pjesë e kanë hek, edhe kanë njën, që tash kësehën api bëjtë, o, u kësi fërkiju, ose në të një tjetër, e bon titullin, që shko që e faj, unë e di që ato gjion për lajka, për që tash sa, ma shumë i bon shikimet, ashtë ma shumë i blenë qaj portalja, po. Jem të shku drejtë fundit, fërkje për të i ba 2-3 pytjeve,
Për me më dhonë përgjigjet e shpejta. E të shkurta. Po, e të shkurta. I ke vizitu plot për i vene, ose e konë gjatë këndimi, do më thonë, ke vizitu e vene plot në Evropë dhe jashtë Evropës. Po. Cilat e në shtetit që të kanë lënë më shumë mbresa? I konë Skandinavi, në Perëndim, ku do, në Angli? Po, se cili shtetë ka një qytetë diqka. Për fundimisht, me më vetë, ku kishe jetu, unë e di ku kisha jetu, me keme din e kisha jetu, sepse vetëm ata që kanë qenë atje, ata e di që ka ka dhe qëfar bukurie, qëfar rahatie, qëfar qetsie, qëfar edukate, qëfar... Për diri sa prap, Evropa e ka, dhe bota e ka, vendet, Londra më ka befasu, sa i përket islamit, është për mashallah, ma shumë selame, atje kum pranu, në për qytet duke hece, duke hin ato dykash autobusat kuqe që i kanë sem mi dismitrovice ku jëmë lindë. Gjermonia shteti, cilin shumë me duhe dhe respektoj, spari shkaku i punës edhe disciplinës tani, gjohet dhe palidhe, shpesh njerës pe përdorin fjallë dajtë, se kogja kanë dihmu popullin tonë edhe dita sodit, po thëm, nuk ka vend adin cili nuk e ka në i qytet të mire veçanë të sene, a pra po thëm, Meka, Medina, vjen Stambolli tani. Në kohën që keni kënu, ju kanë kënu Sabri Fejzullohu, Sinan Lasaliu, Doni, shokët mi, po. A vazhdoni miru raportet halom ata? Po, tjetër, bile që tash paradiso muj, kur edhe ishte momenti me cilin pa ku bo që kjo zhur me madhe, u takova me disa kolegë, disho vjetër, Bilja dhe Bujar Qamili nga Shkoda ishte aty dhe do djash Kosovës, ishte një një knaci, shumë mirë kemi kalu edhe. Unë shumë ata i respektoj, lëzotin që kogja prej këtën me dhe bojnë amazë. Ko në jo prej ty në që i kam bejt hotër që e u dhëzu, me të po me një sui para gjykus. Ajo ka qenë fillim. Në i shokës e këngëtor, edhe mës me të full mu. Jo, jo. Adin ka qenë pak puna që ka boni vetë vetë, sepse kështu dhe, por që tash mas që ofër 20 vjetë krejt, ajo ka flet bille, ata do, edhe që ishin qatë konklusion që ka u bo, pse me frion, edhe ata jënë shtash me namaz, elhamdulillah, dhe e kemi takimet kësë të regull të, po sa qërë është për shemëll, me Enis Prishevan, cili ka qenë një emën saj për këtë studiove, cili në ishë Jugoslavi u tranoj shënëvesh me bo një termin të Enisi, se Enisi ka qenë me kushtet në shtatë veçanta për Balkan, saj për këtë teknikës, edhe punët cilën, a e bojke, kam baru edhe shkollën, spari si jazz gitarist në Graz, pastaj edhe disa elementet cilat i nevojshën për punën cilën, me cilën u mirke, Afri Macula, cilë po ashtu është me tani me namaz, regullët edhe me cilën po takon shpeshe, po bisedojme, dosene, qka i bojshëm, qështë i bojshëm, so e kemi që tash ma letë, so ma mirë, është një knasisht është, tjeshën që të rreth njerëzve cilin e adhurojnë Allahun e jo botën. Fërke, falëndirë shumë që ishë në studio, për shkak të kohës po dohet me ndërprej, po besoj që kena kalu mirë. Edhe për mu ishte kënarësi, falëndirë shumë, unje për juve jom gjithë, ka do vini, ka do keni dëshirë shkojmë, bojmë qërimi, në qëzime dhe ashtot. Falëndirë shumë. Zotë ju është problemët. Amin edhe juve. Shikues të nderuar, ishim me misionin Muhabet me Arditin, ku i ftuar i sotëm ishte ish-këngëtori shumë i njohur në trevat shqiptore, po dhe në Ballkan, Ferki Shola. Me të biseduam për trungun e tij familjar, prej ordin kohën gjatë muzikës, po dhe pas muzikës ku ai u udhëzu në fenë islame. Deri të mërkurën tjetër, mirë mbetshi.